Përshëndetje nga kuzhina e Jerit. Sot kam vendosur me nda me juve edhe një recetë super efektive, një recetë tepër të shëndetshme për shëndetin tonë dhe një recetë natyrale e cila përbehet vetëm nga një përbërës natyral e cili quhet pra me emrin kardamon. Këtu në Gjermani e gjeni pra mas shumti tek marketet e turqve në këta kavanozat e vegjel ku gjindin edhe magdanozit e erën pra të gjitha melmesat që i blena në këto kavanozat e qelgjit. Për çka shërben pra kjo kardamon për shëndetin për gjithni ju të regoj tash. Pra janë vetëm fara, si që përshifni të terra, me një aromë të shkëlqyre fantastike. Këto farat kardamon janë tepër të shëndetshme për ju që keni probleme me mushkrit, probleme me kelbazën, sidomos ju që e pini cigaren edhe ju ka blloku mushknit pra nga kelbaza, nuk mundi me morë edhe frym lirshëm, keni probleme pra me një fjalë me frymorrjen, shumë kelbaz, ju ka nxon hund edhe nuk pjë, siç përshkruajnë shumë motra, ka herë na u kanë blloku hund edhe menze po morin frym, pra janë këto fara kardamon. Për juve që keni tensionin e lartë, janë këto fara kardamon. Për juve pra që ju kanë blloku mushknit nga kelbaza, janë këto fara kardamon. Për juve që keni infekcione në trup, janë këto fara kardamon. I merrni kështu pra, 2 fara kështu, brenda janë pra me fara të vogla sikurse rruza të zeza. Kur t'i qelni, sikurse rruza të zeza, pra duken nga brenda, siç përshifni. I merrni 2 qisop farave, edhe pse kjo lëvorja është shumë e shëndetshme, çështo që janë i merrni edhe i mërtypni. Nëse s'mundeni me përbi kur të zbuten, mundeni pra edhe me gjujt, me pshty. Mas miri o kon pra me i mërtyp, edhe derisa të zbuten, që t'ju shkoj brenda qaj efekti i këtyne pra, ta përbini të 2 farat, sepse këto zbuten kur t'i mërtypni, kështu që efekti më i mirë është sikur se farat e zeza ashtu edhe lëvorja. Pra për juve që nuk mundeni me përbi, veç i mërtypni derisa të zbuten, i mërtypni, mandej mundeni me pshty, pra me gjujt. Tepër efektive pra për juve që keni probleme me mushkrit, infekcionet e mushkrive, tensionin e lartë, probleme me kelbazën e tepërt, probleme që keni ju pra me astmën, provoni edhe bindeni vetëm nga 2 çdo fara pra çdo ditë i mërtypni edhe mandej ose i gjuni ose i përbini. Keni me pa vetë me njëherë reagojnë pra me njëherë kanë me qel mushkri që themi ne, me njëherë ka me largu kelbaza edhe keni me një vetën sikurse me lind për zdyti. Qaq janë të shëndetshme dhe kanë efekt të menjëhershëm. I bleni pra në markete edhe të Gjermanëve ka, edhe kudo, por mas shumë të kështu, unë blej tek marketet të turqve, sepse i kanë shumë melmesat që s'munden me gjetë edhe në marketet e Gjermanëve. Kështu që kur shkoni me blej harq, i bleni ju që keni këto probleme, edhe i përdorni qysh e ceka une, edhe keni me pa vetë. Pa pasur nervoj me morë tjera, tablete, ilaçe, sirupa, sene, vene, vetëm me këto fara pra kardamon. I bleni, i përdorni çdo ditë, edhe me njëherë keni me vrejt efektin. Shumica pra që e peni cigaren, qaq jeni blokum për i mushkrive, qaq keni kelbaz, kolli, si që thojmë, do me qitë mushknit. Qaj është pra, sepse keni shumë kelbaz tek mushkrit edhe nuk mundeni me qitë, natyral kështu, me këto, me njëherë pra efekti, me njëherëshëm është pra, për mja u hek, mja u largu për ndryshe kelbazën, mos me pas ma probleme me frymorrjen, për juve që keni probleme me tensionin e lartë, pra ja rregullon tensionin, për juve që keni infekcionin e trup, janë super të shëndetshme, për juve që keni probleme me bronhitizin, krejt bronhitin për ndryshe, për krejt që to është perfekt. Ju kanë zonë hund, s'muni me morë frym lirshëm, provane me vetëm nga 2 fara kardamon në ditje i përtypni, i përbini. Nëse s'muni me përbi, pra po them, i përtypni, derisa ta lëshojnë atë efektin që na vjen neve për trup, mandej mundeni me pshty, pra me qujt. Përdorne, provoni, natyral, s'ka ma mirë se natyral, s'ka ma mirë se me qenë mjek i vetvetes, edhe mos me pas nevoj me ble tableta, sirupa, sene, vene, edhe kur gjë kërkujna heq në fund, veç pare kot. Ju përshëndes përzemërsisht, ju uroj
që të rrini shëndetshëm gjithmonë, ta keni shëndetin, sepse shëndeti në rand të parë si gjithmonë. Edhe faleminderit që më ndjekni, faleminderit për përkrahjen që ma bëni nga kuzhina e njerit, ju them deri në recetën e radhës. Miru pafshim!